Mirë mëgjes të gjithë dhe mirë se vini në Wake Up e Martë sot edhe data 12 nga dalë për i shkojmë në mes edhe qershorit. Mirë mëgjes Ori, mirë mëgjes Isti. Mirë mëgjes. Mirë mëgjes të gjithë dhe shpresoj t'jeni zgjuar mirë edhe me ritëm, sepse kjo kohë e mirë në mëgjes, si kur të bënd të dashurosh më shumë krevatë. Edhe nëse nuk janë zgjuar me ritëm, ne do t'japim ritmin e dur, që ta nisim ditën tuaj mbarështu si që ka lezet. Sa po ti të zgjidhësh kufjet? Ti zgjidhe. Gjithë cili është ustallari i mëgjesit vetë, kështu që ritëm usta, shkojmë tani tek Tanja për të kuptuar se si ustallesha, nishim motit për të kuptuar se si do të jetë në vijim, edhe pse për thënë vërtetën, sot po aq si dita e dieshme mëngjesi mu duk i freskët, jo për të lënë ment, por i freskët ishte pa. Mirëmëngjes Tanja. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ustallesha për mëse ustallesha shesha. Më mirë se dje. Më mirë se dje. Mirëmëngjes, mirë se vjen në program. Hami Tanja si e? Mirë, ju gjeta. Mirë. Juve mirë ka duat. Mirë, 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 mirë. Me të zakonshme Tanja, tani po të dëgjojmë se si do të jenë dinamikat për këtë të martë, edhe jemi akoma prapë në fillim të javës. Okej, sot më ka gjithë ditës, moti do të jetë kryesisht me qëllime, vrançjet janë kalimtare në të gjithë territorin. Ka një përjashtim faktor të mesdites dhe pasdites, kur ka një shtim vranshirave në zonat malore, ndërsa presim shirat të izoluar vetëm në ekstremin veriorë të Shqipëris. Temperaturat kam pësua një rritje të letë në orëtë të mëngjesit, ndërsa mesdita sjell një rritje me 1 dhe 2 gradë në territor, presim maksimumin të kaloj letësisht 34 gradë Celsius. Ndërkohë, dita e mërkurë, në fakt e mërkura vijon paraditja si dita e sotme, me gjatë të presim prakurësisht e këtilët, me gjatë të presim vranësira më të shpeshta gjatë ditës e nesërme. Kryesisht vranësira të janë më të dukshme në zonat malore, duke si edhe dhe shirë të izoluar, në fakt nesër rrezikohet dhe zona Elbasan-Tiran, me gjatë të nukër se kemi siguri për shira, përsa i përket temperaturave, ato mbeten konstante në orët e mëngjesit, por kemi një rënjit let në orët e mesditës, dhe kjo më ndjeshme në zonat veriore dhe lindore të Shqipërisë. Shkurtimisht edhe për territorin e Kosovës, sot Kosova do tjetë me qëllime dhe altenime të her pasesh me vranësirash, më të shpesht e vranësirat do tjenë veri dhe veri përëndim Kosovës gjatove pasdites, ku priten shira të izoluar, ndërsa nesër paradite kërësisht e këtjelës, por pjesa e dytë e ditës së nesër në Kosovë do të ketë vranësira të shpeshta, si e dëshira të izoluar në një pjesë të madhe të teritorit Kosovës, po kërësisht në ekstremin verior dhe atë jugorë, këtu priten shira të në fakt. Përsa i përket temperaturave, sot në teritorin e Kosovës ka një rritje me 2-3 gradë të temperaturave, kjo më ndihmë në orët e mesditës, e thamë dhe di, por e theksojmë dhe sot, që termometri të ngjitet maksimalisht 30 apo 31 gradë në shumë qytetet të Kosovës, presim 31-32 në jugperëndim të saj, ndërsa nesër temperaturat mbeten konstante gjatë mëngjesit, por një rritje lehtësiell mesdita, kjo për shkak të vranësirave që presim nesër pas mesditës në Kosovë, por sërish maksimumi mbetet 30 gradë Celsius në jugperëndim. Okay. Kjo është informacioni për sot nesër në Shqipëri, por edhe në territorin e Kosovës. Okej, okay, okej, okay. Tanja, kjo ishte gjitha edhe për sot, kështu që të falenderoj edhe dëgjojmë prapë nesër në buletinin e përditshëm. Të motit që ti na sjell edhe ti. Faleminderit. Çfarë ju duhet më shumë se një zgjidhje? O Angel, o Lek, pra o Zarfin ose një ndër më të mirat e albumit The Wind of Change. Angel, Angel. Ti? Send me an angel. Okej, okay, Angel. Me që dorë një gjithë nga i Angel, dëgjoni tani. Send me an angel. Scorpions. Një angel dhe vogël. Jemi rikthyer, jemi gati, tani në këtë pjesë të parë programit me informacionet që ju nevojiten për të bërë zgjimin tuaj të mëngjesit të mirë dhe të informuar, sepse gazeta sot shkruajnë. Tek Panorama, dosjet e 99.2000 shit lista e reja të PS pronarët që përfitojnë kompensim. Agjencia pronave mbyll vlerësimin financiar për dosjet e viteve 99 dhe 2000. Emrat e pronarëve në gjithë vendin sa para marrin.
Si e zvarriti prokuroria dosjen e Gjuljetës rrëfimi 19 vjeçare, skam frikë për familjen, dy javë para ekzekutimit Gjuljeta çuni foli me psikologët. Zvendësi Merkelit, Tahiri Peshki Madh, kushtet për negociatat nuk janë plotësuar. Shifrat e instalit, papunësia zbret në 12.5%, Ahmeta i niveli më i ulët historik. Artistët apel qeveris para se të ngujohen në teatr, Asqeri Urama po na çon në diktaturë, aktorët në protestë, Rëbicka si De Niro ti themi. Fuck you këti tonit, intervistë ekskluzive flet aktori i njohur në faqe 2 dhe 3. Vrau gruan dëshmie e burrit më tradhonte me pronarin. O zot. Vetëm ndosh që nuk ishte as i sigurt ndërkohë. Opinioni i parë nga Ilir Demalia me titullin një përgjigje në përgjigjet përgjigjes së Fidelit me yll dhe Gjergj Meta shkruan mashkulli që po vdes duke vrarë gruan. Kjo ishte gazeta Panorama. Edhe në fakt nuk ka asnjë lajm nga bota, se gjithë vëmendja e botës është zhvendosur në Singapur, ku pritet për 24 orë që të vijë rezultati i bisedimeve Trump. Okay. Dhe Kim. Me që Rafiala jemi tek takimi edhe po ju aqoj kapeni pak fastin. Kapeni. Ne kemi pamjet ekskluzive. Ja ku janë pamjet ekskluzive. Para 4-5 orë është i bie që janë takuar se orari aty është përpara po, dhe ja, pritet. Do të thënë në mesnatë me orën e Europës, presidenti amerikan dhe këto janë pamjet historike bashkë me presidentin e Koreas Veriut Kim Jong-un janë takuar në Singapur, siç e that. Pa diskutim që gjitha detajet për agjensitë e informacionit tregohen vazhdimisht se mbi gjitha çarmatimi bërthamor i Koreas gjithë ky arsenali i programit bërthamor që ka pasur Korea ka qenë në qendër të bisedimeve, por natyrisht ka vendosur ose të paktën nga informacionet brenda takimit mendohet që ka pasur dhe një pakënaqësi nga sanksionet që Shtetet Bashkuara të Amerikës ko pas kohë se ka qenë armiku kryesor natyrisht Koreas Veriut. Po për detaje pa diskutim që pas gazetave pra islin mbaron gazetat dhe do të dalajmi sakt i bisedimeve. Ori, po të shohësh, pra këto janë pamjet për para se të hynë në bisedime. Dhe është interesante se Kim Jong-uni është shumë i lezeshëm të shohësh nga largë. Në mënyrën si e se, në mënyrën si e ka këtë komportimin. Shumë, nuk duket se ai ka një buton. A nuk po ecin të dy njësoj, shiheni pak, shpatulla, të dy njësoj. Pra mënyra se si po ecin, janë të dy njësoj. Rëm po pom, po që do vlasin. Dhe po të shohësh, në gjurë... Që vendosin... Në gjuhën trupit, sidomos ata të cilët e njohin këtë body language, gjithmonë kur hyn takime bilaterale, kanë fiksim të shohin se kush e vët dorën tek shpatulla e tjetrit. Në fakt jam kurioze dhe di pse u vendos takimin në Singapur. Sepse duhej një tokë neutrale mbi gjitha, dhe e dyta, un kam përshtypjen Kina që negocioi për këtë gjë, vendosi për Singaporin. Një, dhe e dyta pati një debat shumë të madh se tani kush do ja paguonte faturën këtij. Sepse në rregullat e shtetit komunist ata kanë çdo gjë falas dhe nuk do duhet që të paguanin me, domethënë taksat e shtetit vet, hotelin e Kimit. Por natyrisht nuk ja lejonin as Amerikës që ta paguonte hotelin e Kimit. Kështu që u gjet një mënyrë e ndërmjetme me sponsor, tipit për shembull, Ori sponsorizoi nga zemra vet dhomën e Kim Jong-unit, por natyrisht lekët ishin të amerikanëve. Jo, nuk e kam hiqën zemrën që ta sponsorizo. Po jo, çan në mes takimit futet një voice over edhe pa tregon kush e mundson. Sponsor ecim me gazetat, ecim me gazetat. Tek shqiptarja.com pasuria e Lallës në 15 vite pse u trem nga vettingu, ish kryeprokurori hyri në sistem me një çerek shtëpi edhe me borxhe doli me prona dhe dy shtëpi. Vendimi i kolegjit Lalla nuk do t'i nënshtrohet vettingut 15 vjet larg drejtësisë. Manja, pse PD-ja sflet më për audiopërgjimin e din se çfarë gatuan me babalen. Porositi vrasin e gruas burg për jetë biznesmenit Sula. Vrasës i prindërve s'kam vrarë njëri, vrava vetëm dy hije. Dario Nardella, Mobike do të funksionojë në Tiranë, kryebashkiaku i Firenzës për lisin e bicikletave në Tiranë, një qytet smart dhe rinor. Nisma kundër fake news, fond posaçëm për të rritur cilësinë e informacionit. Dhe Bolino e munda Berishën në gjyq, por nuk e konsideroi si armikun tim. Nuk mund të akuzohet një qytetar si mafioz apo vrasës pa patur provat, politikanë dhe gazetarë duhet të mësojnë se liria e fjalës nuk do të thotë liri e shpifjes, japse mediat shqiptare janë në krizë të rëndë besueshmërie. Lexoni tek gazetashqiptarja.com. Ndërkohë,
te Gazeta Shqiptare, pronat kompensimin për vitet 99-2000 edhe te Gazeta Shqiptare, ashtu sikurse tek Panorama. Agjencia pronave publikon regjistrin për 12 qarqet, ja kujt i është njohur e drejta për fitimit nga fondi, vendimet e reja dhe për vitet 93-98. Vrau grua nuk pendohet, e bëra se kisha dyshime se më tradhtonte, ja përplasa kokën disa herë ndyshime, çrim shaholi masakroi nënën e 6 fëmijëve, rrezikon burgun për jetë, shkonte me pronarin, faqe 9. Raporti i Parlamentit Evropian të hapi negociatat pa kushte, Fleckenstein, ekonomi informale, të përdoren me efektivitet fondet e BE-s. Dokumenti që skanon Shqiprin, tolerancë fetare, por edhe shumë azilant. Ish kryet prokurori Adriatik Lalla i shpëton vetingut, largimi nga detyra u bë sipas ligjit. Ahmeta, i punësimi u rrit me 4.9%, PD-ja, 400.000 vet ikën nga Shqipëria. Ndryshimin e ligjin e medjave audiovizive, pronarët gjejnë konsensus tek AMA. Rama për 5 vite numri turistëve mund të shkojë deri në 10 milion dhe artistët ultimatum qeverisë anulloni shembin ose do e uzurpojmë. Lëm pas Gazetën Shqiptare, shkojmë tek shekulli pa humbur kohë. Skandali plani sekret i qeverisë, jemi gati të presim refugjatët, zëvendës ministri e brendshme Rovena Voda konfirmon lajmet. Mediat malteze, emigrantët do të shpërndajnë përgjatë vendeve të Adriatikut. Johan David Wadepull, reforma zgjedhore kusht për negociatat u shpërfillon ose bëhet dhe bëja, Gjermania e pakënaqur se nuk janë plotësuar kushtet. Zgjidhja, reforma zgjedhore është gjithë përfshirëse në mbikëqyrjen e ose bëhes. Ndërkohë projekt rezolute e Parlamentit Evropian të burgosin njerëzit me pushtet në Shqipëri. Afera inceneratorëve dhe monologu i Ramës. Galavdo Shferuni është komenti i ditës. Katër drejtimet e Greqisë për ndarjen e detit me Shqipërinë, analiza juristit dhe studiuesit për të drejtën ndërkombëtare të detit, tratativat me zyvendeve dhe ku po gabojnë shqiptarët. Ndërkohë shkojmë sipër tek tre artikujt e kryes faqes tek Shekulli. Ska veting për Adriatik Llallën, përjashtohet 15 vjet nga drejtësia. Itali dhunohet dhe hidhet nga makina vdese reja shqiptare, 20 vjeçari Angela Meçani ka gjetur vdekjen pasi u ra në mënyrë makabre, mediat italiane tregojnë pistat e hetimit. Dhe artistët flasin artistët Rama të tërheq projekt ligjin për teatrin ose greva nisë të premten. Për të vjuar pas shekullit me mapon, ska veting për Adriatik Llallën, Komisioni Posaçëm i Apelimit shpalli në mesditë vendimin për ish kryeprokurorin Adriatik Llalla, KPA-ja vendosi të lërë në fuqi vendimin e Komisionit Pavarur të Kualifikimit për ndërprerjen e vetingut për ish kryeprokurorin, por saktësuesse në vendim edhe pjesa e përjashtimit të ish kryeprokurorit ndaj drejta për të qenë 15 vjet pjesë organit të sistemit të drejtësisë ekziston, kështu që lexoni në faqen 3. Mediat qeveria të jap dekodrat falas për kanalet papagesë. Opozita e shqetësuar për kampin e refugjatëve, PS-ja deklaron alarm i kot. Shqipëria nuk ka plotësuar asnjë kusht për hapjen e negociatave, intervista e zëvendës kryetarit të grupit parlamentar CDU-CSU. Shqipëria ende pa treg sekundar të letrave me vlerë, ekonomia dhe taksat, modeli i ri kërkon sinqeritet, dy materiale që përkasin ekonomisë në suplementin në brendësi. Ndërtimi i ecave banorët e tregubisë protestojnë pas shpërthimeve në zonë dhe televizioni shtetëror nuk ka asnjë vlerë po parave publike për televizionet private. Kjo është Gazeta Mapo. Ndërkohë tek tema. Titulli kryesor është ky: Ai shpëtoi drejtësisë Adriatik Llalla. Ish kryeprokurori ka ende llogaritë hapura mbi të rëndojnë 4 akuza. Ndërkohë komisioneri i Bashkimit Evropian Johannes Hahn, është momenti i Shqipërisë ja kur duam t'ju kemi në familjen evropiane. Mama, baba. Reportazhi, një ditë në tregun elektrik të Tiranës, historia e këtij vendi çuditshëm dhe disa rrëfime nga tregtarët. Kë shihni si baban bëhe? Ne? Ne. Si ata qofshin që duan të adoptojnë. Gjermania, mami. Më s'ka gjë. Pse mos të adoptojnë? Mund të jemi një fëmijë plank prishës, po prap, pse mos të adoptojnë? Por gjysmën e titujve kryesor të gazetave, i ke vetëm për ish prokurorin e përgjithshëm, nuk e di. Ka mirë, okay. Unë na duket normale. Mbas emisionit për opera? Pa, për opera. Ta vëmë komplet për opera Parisi. Dgjoj, mund të kemi mama Gjermaninë. Baba kë mund kemi? Baba, mbarën gjitha mamur. Ja kishim bab Gjermanit në lërë në do një trashëgimi të sakt. Kancelaria, mban fjallën. Do t'ishe super gjyshe në këtë. Mama mund t'kishim, nuk e di, Spanjë. Spanjë. Dhe ishte shumë mirë. Ta mam. Edhe punë edhe qef. Deskën teze Francën. Me pas teze Francën. Ku përshkëm të teze Franca? Përshkëm e bujt. Gjitha për Francën nuk do adoptoheshim kur. Po, të pak të hajtë më. Teze pra po e mba? Teze pra po. Skandalit të riun nga patosi i presin veshin, prokuroria e kthe në plagosje të let, mjeku ligjori bëj operacion plastik.
Okay. Godina teatrit Waterloo e Ramës, opozita kjo qeveri kupton vetëm gjuhën e reagimit kuksianëve si tek rruga e kombit. Do të jemi në shesh me artistët, aktori i madh Mirushka Bashi, kjo është koha e maskarenëve. FRPD dhe Lëri i presin biletën kryeministrit për Tiranë-Kolumbi. Gjermania, Shqipëria s'ka plotësuar asnjë kusht për negociata, Tahiri është peshk i madh. Shkojmë tek sporti tani, tek Panorama Sport. UEFA nuk pret kuksi zyrtarisht në Champions. Ka luft për 260.000 euro të titullit, feson edhe Partizani. Zbardhen listat për Kupat e Europës, reagon Skënderbeu, jemi në pritet kasit. Vllaznia në shitje për 57 milion lek, Fushaj nuk blihet me 1.5 miliard borxhe. Huazimi Oxhallarit e Klaçit, Tirana djeg shansin e janarit, ish sulmuesi Dosti, Partizani është i vonuar. Luftetari një Bukovski për Portën, Hysaj Napoli la fa deri në 30 qershor, mbrojtësi duhet vendosur për të ardhmen nëse nuk gjen ekip tjetër do të rinovojë. Dëmtohet Pique e Spanja në alarm total. Ja, kjo nuk duhej për shembull. Asnjë karton i kuq zbulohet sekreti Brazilit. Lëv Gjermania bëmbis, kemi armët e dura. Okay. Dhe kaq nga botrori. Ndërkohë Export Express. Vllaznia vlen gjysmë miliardi. Privatizimi i klubit Shkodran tashmë është i mundur, auditi ka zgjedhur disa muaj dhe tashmë gjithçka është gati për nisjen e ankandit me vlerë fillestare 50.7 milion lekë treja, a do t'i paguaj kush? Sa kujtime nga Shqipëria ndoshta një ditë kthehem, rrëfimi i Bozgos. Liverpooli 30 milion euro për Strakoshën, Gjimshiti tek Sassuolo, kaos. Sa e bukur kjo, kaos dhe 1-0 në vend të os. Me vendimin UEFA nuk pret më. Muzaka nuk është paguar, disiplina ka shkelur rregulloren. Të parët në fush mungesë e risi tek nën kampionet, prit nga Gjermania, Lëv dhe Sane reagoj mirë, do të kthehen në vjesht, okay. Dhe kaq. Ndërkohë jemi në nisje të kampionatit botëror, ngjarja dhe eventi më i madh në botën futbollistike sportive do të jetë me ne Ed Manushi si specialist futbol. Por jo vetëm. Jo vetëm, do të kemi edhe Fioralba Ponarin. Ndërkohë me sa blihet një shishe vodka në kursin, nuk e di këtë rublën ruse, por se por ama dëgjoni. Nëse ka ndonjëri të kap një biletë botërore ndeshje etj. Që edhe di nga sa fillonin biletat për ndeshjet më jo me vende të cilat tipit ku di un Kameruni me Ganën, nuk e di, tipi Kameruni me Ganën është nuk është aq keq. Po mirë, okay, filloni fjala vjen. Po dua të them 80 dollar e lart. Për shembull, fjala vjen, nëse do të kishte një përballje, Gjermania shkonin nga 230 dollar biletat. Kështu që nuk ishte kaq kollaj. Dhe ishte bërë një prologaritje që mos shifje gjitha ndeshjet. Pra mos ti shifje gjitha ndeshjet e botërorit, po shifje vetëm relativ jo, patjetër pra. Po shifje të paktën 6 ndeshje. Që do qëndrojë një muaj me gjithë hotele, qëndrime, ushqime etj etj, do të shkonte 9000 euro personi. 9000 euro personi. Si thonë rusët? So? Ç'është ky muhabet? Brunjezdu, vodka. Dëgjoni tani, 109.4 është dollari edhe dollari pasi tham pas rritjes dieshme është ulur me 0.6. Edhe euro është ulur me 1 pik nga 130 që na shastisi dje ka shkuën 129, franga zviceriane me 111 lek dhe paundi britanik me 146 lek. Ndërkohë ndryshimi midis euros dhe dollarit është në këto nivele këtë mëngjes. 1 dollar amerikan mbahet me 0.84 euro cent dhe 1 euro ndrohet me 1.17 dollar. Ndërkohë, edhe një herë i rikthehemi vetëm për përditësim të informacionit, me që jemi tek momenti takimit historik midis presidentit amerikan Donald Trump edhe presidentit korean veror Kim Jong Un. Edhe ka dy detaje CNN-i përpara 10 minutash kanë nxjerr, pra ndërkohë që ishim duke lexuar gazetat kanë nxjerr edhe atë çfarë presidenti amerikan ka deklaruar. Ai ka thënë përpara shtypit dhe këtu ka qenë një moment që ka folur pas takimit. Ka qenë fantastike, a really fantastic meeting, a lot of progress, pra ka pas progress shumë të madh, really very positive, ka qenë gjitha shumë pozitive. A e qa vendosën? Po prit për një sekund, dhe ta thëmë. Dhe a furqet. Mirë, ti e di se ti e kupton politikën, po kështu funksionon. Dhe ka thënë që madje ka qenë një takim më mirë nga ç'mund të mendonin shumë dhe shumë të tjerë. Ndërkohë çfarë është vendosur, sipas live-it që ka CNN-i, presidenti amerikan ka bërë me dije që në fund do të vendoset ose në fund do të nënshkruhet një marrëveshje përbashkët. Nuk ka qenë e parashikuar, si duket ka dalë aty. Sipas tij, gjithçka ka qenë, si më thon, e vendosur pas drekës që ka pasur dhe takimit që ka pasur në këtë hotelin. Shumë interesant që quhet Capella Hotel në Singapore. Dhe me presidentin korean veror do të vendosin atë që tham pak më parë, program demilitarizimin ose heqjen dorë të Koreas Veriut nga programi bërthamor.
Dhe ky është, kjo është një, një sens, kam përshtypjen arritje për botën. Dhe si ndjehet bota pas kësaj? O koreane o amerikane. No, ndjehet happy. Është lumtur. Do të thënë miset nuk e pas kërkan as keqë, sa herë dalin në konkurset e tyre të bukurisë, e vetmja gjë që kërkojnë është paqja në botë. Bravo, mise, më në fund ju dëgjua fjala, thatë ju paqja në botë, no, paqja në botë. Dhe tani jemi të gjithë të lumtur. Trumpi, alo alo Kim Jong-un. Ta firmosin takë. Më qenë të futesh Kim Jong-un ato faqe të mëdha kështu.